All the way. Përshëndetje, zemra, mirë se erdhët në një video tjetër këtu me mua. Po dëgjoni pak zhurma, se ica jashtë tani dhe nuk e keni idenë sa vape. Ju e keni ide, po fjala që bie. Vura për kurtën tani ta erdha, jam ujë me tjerë, vura për kurtën të vërë të kojnë pak. Në kohë, ju të regoj porcelanin tim, atë që bleva te Uelli, e vetë te Temu, më falni, e vetë ato për të parë, në villi më vare ku e provova, dje nuk më pëlqente, por sot mirë. Ne që mua më duket si ku numër sekondën pak, më komentoni. Më duket si ku numër sekondën të duhet ta sikurëtoj pak. Ta gjërat të gjata mua numër sekojnë, po nejtë. E tema tjetër. Komentoni që ju duket, të ta dua pa tjetër mendimin tuaj. Ta e kam të ri edhe në kohë, doj me blerjet. Oh, sa e rëndë, kam bler. Së pari, e kam bler edhe erën e parë dhe më super pëlqeu. Është concealer nga L'Oreal, më super pëlqeu. Nuk bënte atë krit, atë gjë, i të tumi letën në fytyrë, edhe për tuaj të e kam përdorur çdo ditë edhe ta të do më mbaroj, që që bleva një. Ta unë jam e vikëtuar, unë një gjë po më pëlqeu. Unë nuk dua të ndërroj, dua për herë të vazhdoj me atë gjë. Kështu që L'Oreal Conceal, L'Oreal. Nga L'Oreali True Match. 1.5 hialuronik. Tjetër. Tani unë për të ika. Për të. E këtoni vetë ju qa që që nuk ju e dhe mund. E nxirët. Dhe nximi. Vetëm nga krahët dhe nga këmbët janë shumë bardhorse. Jam si çokoladë me qumë të bardhë. E mora dhe të. Tani i quhet Bright me xixa goldi. E doja tani në verë duket të bukur. Nuk e provova atje, në vakt kite erë të mirë. Por shumë erë të mirë, por të kam provuar. Ah, linka dhe të ngjyrë. Më pëlqen, më pëlqen. I like it. Tjetër. Me shampot e kokër, unë nuk e di për ju, po unë nuk po gjej terezi. Me shampot e kokër, mora një shampo te Konati nga ato profesional, nuk e di të virme janë të mëdhajat, po nuk më pëlqeu, ma ngjitë kokën, vlokun ma ngjit, edhe nuk më pëlqeu fare, kështu që mora të doja të provoja Elviven, doja Leilan, po pa të ta i parë të kuqit, that Leilan kam të Konati. Kështu që të marrë të vicë një. Mora dy. Që, edhe kondicioner, kremin, marrë që kënë të atë jo, edhe shampon. Që mora këtë, ju ta të pak më parë, ajo që më pëlqen, unë du të marrë dy herë, tre herë, katër herë, deri të të më mërzitet. Dhe mora këtë nga L'Oreali, nga L'Oreali, këtë e kam marrë edhe herën në tjetër, është me SPF 50, vetëm këtë po përdor, edhe me ngjyrë. Me një ngjyrë të lehtë që foundation, nuk përdor foundation këto kohë. Vetëm këtë përdor edhe me SPF edhe ri rehat. Edhe ngjyrë të lehtë jetë, edhe. Edhe tu që e mora takice edhe më të herë, po e mora ngjyrën time të tani unë do nxije më nga trupi, po nga fytyra nuk kam mërësi të përdor atë. Të do më ndali fytyra lara lara, kështu që nuk po rrezikoj. E mora prapa ta kemi, ku të maroj ajo? Edhe e vundë? Jo, kam akoma. Kam bërë blerje. Mora të sampon për fytyrën. Se unë kam një samp, një larë të për fytyrën, po më maron edhe të ato e kam marrë të to faqet online. Edhe të ato përse jo të provoj edhe to të Garnierit, si do jenë, të L'Orealit, të Garnierit, si do jenë. Edhe partë këtë me vitaminë C. Të atë përse jo dhe me vitaminë C dhe që këllëqimi i jepë fytyrën, ta lexon që këllëqim fytyrën, që që ta dhe me acid salicilik, edhe ta të super, ta përdor, ku të më mbaroje. Tjetër. Mora këtë, tani unë mora këtë që të nuk e di, nuk e mbaj mend e kam përdorë një herë këtë e kam blerë të Wet n Wild, apo jo, më duket e kam blerë, më duket, nuk e di të mirë, po doja një gjë që edhe që highlighter, të të shkëlqente këtu pak më të herët, po kjo i të ngjyra më e herët të që ato kitët. Jo më valëni, kjo ishte ngjyra pak më e errët, ta kishte edhe një ngjyrë akoma më të errët, po ajo ishte nuk e di për ato që janë të nxjerra këtu në fytyrë. Edhe kështu që nuk rrezikova të merrja atë ta kisha hall si do dilja, do dilja si ma qok. Më mirë. Mora atë, i calla të jetë ashtu që e kam unë në mendje, po nuk ishte ashtu, nuk do ta përdor. Ti ndala disa buzëkuqe të rinj. Ta unë merja disa nga ato, më përpara ishin disa buzëkuqe të mira, ja. Jua të regoj, ta e kanë këtuar. Ishin nga këto. Mua këto më pëlqejnë shumë. Po, më duke ka qenë në linjë vjetër, tani nuk kam nga to, janë zhdukur. Kishin dalë disa të rinjë, po to më duket të qenë nga në qur. Po, lip stuffi me serum. Ajde, qa që ta provoj njërë. Mora ngjyrën në gjuja më të erët, të kave më të erët. Jo të erët, të kave të cilët, që e përdor unë në përditshmëri. I calla të më rimirët, duja një lejlan, po pa të ta e qatë, Ende që do lejlan, ti lejla ke, më mirë merë disa ta e përdorë ditë për ditë, që ta lejlan, ta e përdorë një herë në kaq. E kjo, nuk e di, do jeti mirë, po e pa të provu më shkruani. Ok, zemra këto ishin edhe blerjet e mia. Te uej, jo te temu këtë herë, te uej. Pa të kënaqësive mi videon e ardhshme, sa më interesante. Deri atëherë, kalofshi mirë. Bye!